Rritet tensioni kur afron sfida e parë dhe ndoshta e vetme direkte përpara zgjedhjeve të 5 nëntorit, mes Kamala Harris dhe Donald Trump, me sondazhet e fundit që i nxjerrin kok më kok, ose me një diferencë fare të ngushtë, herë në favor të miliarderit të pasurive të patundshme, e herë në favor të zëvendës presidentes. Në prag të debatit në ABC News, kandidatja demokrate dhe ai republikan kanë intensifikuar përgatitjet me stafet përkatëse, për të përballur me pyetjet e gazetarëve, gjykimin e publikut dhe për sulmet e kundërshtarit, e sistemuar në hotelin e saj në Pittsburgh të Pensilvanisë, ku do të qëndrojë deri në momentin e sfidës. Zëvendës presidenti është rrethuar nga këshilltarët më të besuar dhe më të përgatitur. Mes tyre është Philip Reynes, ish këshilltari i Hillary Clinton, kur ishte sekretare e shtetit, i cili këtë herë luan rolin e Trump. Gjithashtu nuk mungojnë veterania e dueleve Karen Dunn dhe Rohini Kosolu, ish këshilltare për politikën e brendshme dhe shefe e personelit të Senatit. Konkurenca është e lartë, sidomos për Harris, pasi në sondazhin më të fundit të New York Times dhe Siena College, 28% e zgjedhësve u shprehën të pavendosur për figurën e saj dhe se kishin nevojë ta njihnin më mirë. Stafi i saj u ankua tek bordi e ABC News për faktin se ka zgjedhur formatin me mikrofona të fikur, i njëjti i përdorur nga CNN në duelin mes Trump dhe Biden, duke argumentuar se një gjë e tillë do të cënojë kandidaten demokrate dhe do të mbrojë atë republikan nga përballja direkte. Nga ana tjetër, Trump paralajmëroi ditën e diel se në rast se fiton do të dënojë zyrtarët elektoral të cilët i konsideron mashtrues. Ai është ankuar se votimet në shtetin e Pensilvanisë do të jenë një mashtrim, ndërsa është zotuar se do të falë kryengritësit e 6 janarit.